Mirëmëngjes, Zon Valmira, mirë se erdhët në studion e emisionit tonë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Kënaqësi që jeni sot me neve dhe më vjen mirë që nuk është hera e parë që po flasim rreth një programi të tillë, i cili është mjaft i domosdoshëm dhe besoj shumë i mirë për gjithë të sapo diplomuarit, të cilët kanë nevojë ta shfrytëzojnë për punë, për një punë dyvjeçare. Por po nisim fillimisht me juve, zonë si drejtues i Teach for Kosova, më na tregu më shumë se çfarë është Teach for Kosova. Po, faleminderit fillimisht për mundësinë. Teach for Kosova është organizatë joqeveritare që ka për qëllim me ngrit cilësinë e arsimit në Kosovë. Për me arritur këtë, sigurisht janë disa sfida ose sfida të shumta që duhen mu zgjidh për me bë një sistem më të mirë arsimor. Dhe kemi projekte të ndryshme që kqyrim për me ndryshu qasjen në arsim. Po projekti kryesor është fellowship e Teach for Kosova, që është një fellowship ose një angazhim dyvjeçar në mësimdhënie dhe në leadership. Na besojmë që në edukim duhet me pas njerëz që janë më larg pars, që dojnë me kontribua fa gjatë në edukim. Por një tendencë që e kemi na tjetër si organizatës, nuk rekrutojmë vetëm ata që e kanë kryi fakultetin e edukimit. Është e mira apo jo? Sepse është një mundësi për të gjithë ata që kanë kryi fakultete të ndryshme. Po, fellowship jonë është i hapur për të diplomarët në çfarë do drejtime të fakultetit. Po e marr veten si shembull, në fakt edhe Valmirën si shembull, unë kam kryer shkencat politike, po kam pranuar në fellowshipin Teach for America në Amerikë, unë kam kryer fellowshipin, kam dhënë mësim matematik. Politika, matematika nuk janë të ndërlidhura, por në atë kohë ka pas nevojë për mësimdhënës të matematikës. E kemi pa në Kosovë, që në fakt kemi suficit të mësimdhënësve në përgjithësi në Kosovë, po kemi deficit në disa lëndë të caktuara, për shembull gjuhë gjermane, matematik, biologi dhe kemi. Pra na si vjet, jena të bazu rekrutimin edhe në nevojat që i shohem në teren. Shumë mirë. Valmira ka kry psikologjin, nuk është e edukimit, për tash që 5 vjet është pjesë e organizatës, ka qenë fellow në fillim, tash është edhe pjesë e stafit, dhe besoj është një shembull kryesore e një personi që nuk është i profilit edukimit, për përshkak fellowshipet tonë, e ndryshon qasjen e karierës edhe hin në edukim. Valmira, ju e keni përfundu këtë fellowship dhe tregona pak për eksperiencën tënde, ku ke dëgju, qysh ke vendosë bësh pjesë të aplikosh? Po, një bo pjesë e kohortës së parë në vitin 2020, e kom pa thirën në Facebook, disa prej kolegëve të mi e kanë bo share, kum hje, kum ledzum, ka pëlqy shumë vizionin dhe misionin që Teach for Kosova e ka për mi shu pa barazit që janë në sistem të edukimit. Atëherë veç se isha aty punu me Kosova Education Center për në disa shkolla të komunës së Suarekës edhe Prizrenit, edhe kështu më kishte lindë dëshira për me bë ndryshime në sistem të edukimit, edhe mendova që Teach for Kosova është ajo halka e duhur me cilën duhemi me punu për me i bo ndryshimet. Kam qenë pjesë e fellowshipit për 2 vjet, jam aftësu shumë në aspektin profesional. Trajnimet e Teach for Kosovës të përgatitin në aspekt të punës jo vetëm në fushën e edukimit, por në secilën fushë tjetër, sepse tentojnë me të bëj lider në komunitetin ku ti je. Edhe mandej Egzone ka pasa e jashtëzakonshme jam edhe më ka ftu me qenë staf të Teach for Kosovës, që tash që 2 vjet jam pjesë e stafit, edhe jam pjesë e lëvizjes alumni të Teach for Kosovës, që tash po kemi mundësi me shfrytëzuar edhe trajnimet e Teach for All po i jep për neve, sepse jemi dy gjeneratat që veç jemi pjesë e lëvizjes alumni. Ju keni diplomuar në psikologji? Ne kam psikologji, po. Psikologji dhe pastaj ku u orientuat? Apo me njëherë u futet në punë në organizata? Po, me njëherë kom fillu me punu me organizata, edhe me njëherë kom fillu me po që ka duna me bone që me bu ndryshimet në sistem të edukimit të cilat jam ty i po. Edhe kështu që ja tash jam ty të nëtu që si vjetë me mujtë me marë udheqe në arsim si master në UP, edhe veç jam fokusu ka pjesa e edukimit, kështu që psikologjin pak e kom lanë anash, edhe pse ndërlidhën të ndërlidhën shumë dhe duhet për punë për jetë psikologjia, kështu që mirë që ke edhe si profesion tjetër. Kjo nuk kupton një farë mënyrë edhe me gjithë, apo me zbulu diçka të një person që ndoshta nuk e ka eksploruar më herët tek vetja e tij. Na, gjitha veti kemi dikun 200-200 aplikime për fellowship, edhe jem ka gjithë selektus, nuk i pranojmë shumicën, vetëm 10% ose ma pak 10% të aplikantëve pranohen, për shkak se na besojmë që me dalë para një klasë, me dhanë mësim, është fisnikri në përgjësi, për edhe është sfid, nuk është letë me dalë para nëzanzve, nuk është letë mu përbalë me sistemin tonë arsimor, për besojmë që qajo përbalja dhe i ngrit kapacitetin e fellows. Dhe me thënë, kur përbalësh me sfidat të ndryshme, se dëmash në fillim të karierës, mësohës qysh më qasë të njerëzit, mësohës qysh më qasë të fëmija, qysh më zbatu projekte,
Pra në këto dy vite janë shumë zhvillime që ndodhen për një fellow, por në fakt kryesisht qëllimi jonë është me kontribut të fëmija që kanë nevojë për mësimdhënës të përkushtum, kanë nevojë për mësimdhënës të ri, që kanë metoda të reja dhe dojnë mi pa fëmijët si lidera, falgjate dhe me investu të fëmija kryesisht. Ju konsideroni si shumë të rëndësishme, po përse rëndësishme është edhe për vetë prindrit, arsimtarët, profesorët dhe për vendin tonë që t'investohet e këfëmijët? Pa tjetër, feedbackun që e kemi marrë në 4 vitet e parë është që fellows për bëjnë një pun t'jash zakanshme mrena në shkolla, kur për arimi vendos si mësimdhënës të regullt. E përmenim edhe në fillim se në Kosovë është një penges që vetëm ata të edukimit mund të bëhen mësimdhënës. Du është me pas fakultetin e edukimit për më bëhen mësimdhënës. Na jemi vazhdimisht të folë edhe me komuna dhe me Ministri të Arsimit për me ndryshu këtë legjë ose këtë udhëzim administrativ, për me leju edhe tjertë me profilet të ndryshme që përshtaten me landet që janë deficitarë, me leju edhe atyre me dhënë mësim. Për shembull, dikush që studion biologjin e ka trajnimin e tij për Kosova, na besojmë që është i aftë ose e aftë me dhënë mësim në biologji. Po sistemi jonë momentalisht e bllokon. Kemi pas sukses me komuna, po me Ministri të Arsimit me bën një marveshje mirëfillt afatgjat, hala nuk kemi mri këtë synim, që është synimi kryesor i organizatës, po po besojmë me dëshmi të forta të mira, me vite që po vazhdan programi, po tregojmë që edhe ata që nuk janë të edukimit, mujnë me pas sukses si mësimdhënës, nëse e kanë mbështetje në duhur. Dhe kjo ka funksionu në gjithë botën? Pikërisht, po. Sepse ju jeni rjet? Pa tjetër, po jemi pjesën e rjetë i prej 6-3 partnerve. Ka fillu një herë në Amerikë, si Teach for America, tani në Angli, si Teach First. E prej suksesit në Amerikë dhe në Angli është përnda tani në gjithë botën. E janë 63 shtete që e kanë këtë program. Në rajone kemi Bulgarinë dhe Romaninë. Fatkeqësisht shtetet e Balkanit tjera ende nuk e kanë këto programe. Për gjithë qysh qëllime dhe plani është më zgjeru në gjithë botën. Dhe përveç që përfetojnë prej Teach for Kosova, fellows tonë, përfetojnë edhe prej Teach for All. Në fakt edhe Bisaj dhe Valmira mërët me përmenë se ka hidhe një fellowship të dytë me organizatën globale Teach for All, pasi e ka kry fellowshipin tonë. Pra dhe me thonë, masit ba në alumna e ka edhe mundësi të vazhdushme pe programit tonë nëse veçdojnë më përkushtu a fa gjatë në edukim. E përkushtu në edukim? Po, ne kumë. Po me nëjë qështë e tha edhe egzonim pas përfundimit të fellowshipit të Teach for Kosovës. Unë e veshëm aktiviste në komunën e Prizrenit, se jam nga Prizreni, kështu që këtë gjithë shumë e monitoroj punën e drejtorisë arsimit atje, të shkollave, të mësimdhënësve dhe mundohemi që të paka shumë të gjitha kërkesat që ata i kanë na me mujtë me ishti për para ose me gjithë zgjidhjen e duhur në qka duhemi me ndryshu për me përmisu. Përveç fellowshipit të FK-s, kam qenë pjesë e fellowshipit të Teach for All, ku jemi mbledhë diku 18 alumnaj prej të gjithë pjesës e Europës, edhe është hera parë që është mojtë një fellowship i tillë. Ku mësu shumë atje, sidomos në aspektin e leadershipit, po edhe në aspektin që qysh mos me i ataku stakeholders të na, zyrtarët, drejtorat, po qysh me tentu me i kuptu, edhe qysh me tentu me ju bo krahitin me i ndihmu për me i që për para. Se kërshëllime, po shpesh edhe komunat, qoftë komunat, apo edhe ministritë ndryshme, institucionë ndryshme, kanë probleme dhe ndoshta me dalë nga ajo zona e mreatisë, kjo nuk ndodhë vetëm dhe këta pëndodhë edhe në institucione të tjera. Dhe sa kini gjithë të bashkëpunim me komunat, jo përmendët komunën e Prizrenit, ka dhe komunat tjera besoj që janë të gatshëm, të hapin dyrë dhe të mësojnë dhe të pranojnë. Po, në momentin jemi në 27 komuna. Përveç programit që e ka Teach for Kosova, na i kemi edhe projekte të cilët i kemi prej donatorë të ndryshëm. Kështu që fellows tonë që ata që pranohen 15-20 veta në vit, nëse nuk mundemi me i vendosim mësimdhënësa të rregullt në shkolla publike ku ka nevojë, atëherë na tentojmë me projektet që i kemi me i çu në të njëjtat shkolla ku ka nevojë, kështu që marrin një angazhim dyvjeçar me projektet tona. Edhe për momentin jemi kogjo mirë me komuna, jemi kogjo shumë edhe në shkolla të ndryshme, po të gjitha komunat për afërsisht. Në gjitha komunat, një rëfshirje shumë madhe e komunave. Mirë shumë, flasim pak, më pare përmendet që aplikojnë rrët 200 veta, por pranohen një numër shumë i vogël, si i selektoni të stafut diplomuarit? Pjesa rekrutimit është pjesa që zgjatë ma shumë të pëthuaj si gjysa vitit, 6 muaj zgjatë, përshka këse aplikime është i hapër fillimisht për një muaj e gjysë. Edhe në aplikim, online, jenë 4 pytje që jenë esej. Lidhe me leadership, me pikpamjet që i ki për arsim, edhe për qëllimet personale që i ki afat gjatë. Tash, filtrimi parë ndodhë të aplikime online. Nëse aplikantit nuk e marin seriosisht aplikimin online, që i kërkan 400 fjallë, nëse i shkruin 50 fjallë, nuk mbinë të pjesa e dy që është intervista live që bëhet në zyre.
Prej atyre 200 rreth 200 aplikime që vijnë online çdo vit, rreth 50% gjysa ftohen në intervista në zyret tona, që është qendra e vlerësimit. Na në fakt besojmë që kjo koncept i qendrës vlerësimit duhet më zbatu në gjithë Kosovën sa i përket rekrutimit të mësimdhënësve, se nuk është vetëm test me shkrim ose vetëm intervist, për në fakt është test që e këshur qëfar qasje ka personi para një grupit nëzënësve, edhe qëfar aftësi të hëllumtimit edhe të organizimit ka një person. Pra qendra vlerësimit bazohet në tri komponente, e para është një orë mësimore, ka një shembl orës që zgjatë vetëm 5 minuta, është shumë e shkurt, po qëllimi është me pa çfarë çështje kanë aplikant para grupit, edhe janë përgatitur për ditën e vlerësimit. Pastaj është një aktivitet në grup ku 5 aplikant kanë një problem arsimor që e zgjidhin së bashku, edhe këshyrim na si staf çfarë komunikime kanë mes njëri tjetrit dhe çfarë bashkëpunimi kanë. Edhe pjesa e tretë është një intervistë një me një që zgjat diku 40 minuta, po nuk është pyetje përgjigje në mënyrë klasike, më shumë është bashkëbisedim me pa cilat janë qëllimet e aplikantit edhe a përputhet vizioni i tij ose i saj me vizionin e organizatës. Por nëse kalon të gjitha ato filtra, bëhet pjesë e fellowshipit, që është nuk është angazhim i thjesht, është angazhim dyvjeçar, fillon me një institut 5 javar që është si bootcamp ose një trajnim intensiv për mësimdhënie, që zgjat 200 orë. Pastaj fillojnë procesin e mësimdhënies ku kanë mbështetje të vazhdueshme gjatë dyvjeçarit. Po pjesa e aplikimit është nëse e marrin seriozisht aplikant, i ftojmë në një qendër vlerësimit, edhe nëse e kanë një vizion që dojnë me pa një arsim më të mirë në Kosovë, ata janë aplikant që na dëshirojmë i pas. Dhe këto procedura i keni kalu edhe jo apo jo? Që shka qenë e ku, ka qenë stresuse? Po gjithë shumë ka qenë stresuse, se për na që nuk kemi qenë në pjesë të edukimit, nuk kemi pas praktika në mësimdhënie, kështu që ideja me majt një orë mësimore për 5 minuta me një objektiv, për në këgjë sfiduse, po këgjë mirë ja kemi dalë, vetëm që kisha desh me cek diçka, o kënë hera parë që në kara me hymë në rekrutim pak më ndryshe, prej mënyrave që shemi mësuna me i pas edhe në shëshni civile, po edhe në pjesën e shtetit. Tishtë Kosova ka pas një format të ndryshme të rekrutimit, ata shumica e fellows tonë edhe alumni tonë, nëse kur flasim për Tishtë Kosova, një njësim për qëndrës vlerësimit. Adin, dojmë vetë fakti që shë janë mundu me na njoftë si individ, kush është Valmira, pëse vë dorë me qënë pjesë e edukimit, pëse ka zgjatë me qënë psikologi, që ka bo vitin e dytë në fakultet, u konë diçka që nështë ta kush më herët së më ka pytë, po që në intervjus jëmë djeqa shrahase që këmë harru edhe që jam në intervjus. E kështu që është një format të cilin atë është përdojna me shty edhe në bashkëpunim me Komunate Kosovës, që me po që shmujna bërimet njërzore, paka shumë i mojë trajnime atinve, që me mujtë edhe ata rekrutimin e mësimdhënësve me bëmë këtë format, që me mujtë paka shumë me po karakterin e individit, se sa vetëm diploma në individit. Edhe ju konsideroni shumë të rëndësishëm, me po, me kalu në gjitha këto faza dhe me po sa më shumë mësus apo edukator, mësimdhënës të duhur në vendin tonë, për këtë arsye edhe punoni shumë në këtë drejtim apo jo? Pa tjetër, po. Momentalisht, unë besoj që sistemi arsimor në Kosovë fatkesisht është kogje i dapt, e të gjithë e dim. Në anën tjetër, nuk pëjbajmë levizjet për mendimin të amës, për mendimin tonë, e dura për me ndryshu sistemin arsimit. Pra atë arsye, na i kemi disa projekte që janë aneks të fellowshipit, që mëndojmë me ndërhyjt direkt në sistem. Qëfar në ndonë se duhet të ndryshante për së mire? Dy senet kryesore janë rekrutimi më mësimdhënësve që është bëhat, se përmeni dhe Valmira, se na përdojmë praktikat tona me nda dhe me komunat, dhe e dyta është vlerësimi performansës të mësimdhënësve. I kemi dy projekte që lidhen me këto dy tema, edhe vlerësimi performansës nuk është për ndëshkim, ose për miqit në pa të këqia të mësimdhënësve, është në fakt e kundërta. Është me kuptu ku janë nevojat e mësimdhënësve, e qysh mujnë nami bazu trajnimet që i kemi për mësimdhënësve në nevojat që i shohim prej vlerësimit. Pra këtu dy projekte që janë, nuk janë lidhën me fellowshipin, për është disbatu Tishtë për Kosova, edhe qëllimi jonë është me ndërhyrë gjithmonë direkt në sistem. Nuk është asni person që ka faj për sistemin tonë arsimor, asni komun, asni lider, për në fakt është të gjithë sistemi, që është diorganizum në një mënyrë ku nuk e qesim në pa një mësimdhënës të mirë, për edhe në kur ka një mësimdhënës që nuk është të krypunën, asa ta nuk e dim. Kër nuk e dim shka është të ndodhë mrena në shkolla, kër nuk kemi vlerësim, kër nuk kemi rekrutim të mirë fillt, piknisja është shumë e dapë që nuk mujna me ba ndryshime a fa gjatë. Pra nëse nuk janë njerës të duhur në pozitat të duhura, është shumë shtirë me si e ndryshime. Na shpeshë shumë që i kap një loj sikleti edhe mësimdhënësit kur përmendën këto faza mi kalu dhe njerë. Shumë e sakt se deri tash në çfarë lloj formati që është përmend pjesa e vlerësimit, gjithë që dhënë kam qenë shumë kundërt. Po kanë çka ideja që ata hinë me një farë sistemi, kryen në fakultetin, shkojnë, hinë në rekrutim, vazhdojnë, edhe mandej kanë trajnime zhvillimore që vazhdimisht mohon brenda shkollës.
Tash nëse e llogarit një mësimdhënës që është me 55 vjeçar ose ndoshta edhe 60 vjeçar, gradualisht si cilën kohë që ka ardhur në trajnim i ri, moshti ka qenë trajnime mbrana shkollave dhe ata janë trajnuar në atë pjesë. Kështu ndoshta kjo ideja që mos më shkunë në ndëshkim të tyre, po më shumë po për çka po kanë ana nevojën kohën tonë, se tash po ndryshon, po ka dalë inteligjenca artificiale në pa, kështu që po ndryshojnë shumë sana, po mos më shkunë në ndëshkim, sepse edhe nëse i largojmë ata nga puna, prapë duhet mi vendos diku tjetër sepse janë shërbës civil, po më kështu çfarë lloj trajnime nevoj edhe ku mujna me ndiku që ajmë përmisur shumë a mirë. E këta është të e botisht për Kosova me një mënyrë këtë gjatë mirë. Shumë mirë, mirë shumë. Flasim për pak për aplikimin, nëse lështë hapo bëzaj para dy avësh, apo jo? Sepse të qëndroj një muj e gjysë, kur do të përfundoj, kur do të mbyllet aplikimi? Mbyllet me 15 dhëtorë, pra fix edhe një muj prej edhe një muj. Edhe është e hapur për gjithë kënë që ka diplom të bachelor, çfarë do fushë, për në fakt edhe njerës që jenë fillim të karierës. Pra nëse je të punu në bank, i ki 27 vjetë dhe nuk për të flenë zemra në bank, mund është me apliku në tishë për Kosovë, me ardhë karësime, me përvu dishka pak më ndryshe. Pra aja është qëllime, edhe me ata të sa po diplomuar, të rritë që dojnë me kontribu në arsim, po dhe të rritë në ashta që nuk i kanë gjithë vjetën, hala dojnë me përvu dishka pak më ndryshe, mu zhvillu me taku një grup njerëzve që kanë një synim të përbashkët, fellowshipi është për ta. Edhe besaj që gjithë vit që përritet, veç pushtohen numre e fellows, pushtohen numre e alumni edhe përkryohet një grup këgjoj madh që e ka një vizion për me ndryshu arsimin. Bukur shumë. Atëherë ku mund të kyçen, keni ndonjë faqe të i dërgojnë? Po, munden me hynë në Facebook, Tish for Kosova, Instagram, Tish for Kosova, dhe më thanë me njëherë në momentin që hynë në faqën tonë, është post me njëherë pjesa e linkut ku duen me apliku, prekin, klikojnë linkun edhe mandej komplet formati është aty, plëtsojnë direkt, dhe më bojnë submit edhe direkt në vjen aplikacionin edhe. Dhe më thanë nuk ka nevoj për diçka tjetër, të gjitha pyetjet janë mrena për mrena dokumentit, edhe është kjo gjë e thjesht për me apliku edhe i bëj thirrje të gjithëve cilët sapo kanë diplomu, cilët janë në fillimin e karrierës shtatë dhe egzoni, dhe shta dikush që është pranu tash mësimdhënës edhe është në vitin e partë të mësimdhënjes edhe pëshaj vetën që ka nevoj hala ma shumë me u përmisu ose me u trajnu, hajdenë në tishë për Kosova, ku ka ma mirë se më kanë kolegin e vetë dyve. E për të shëllon për ju lakë muaj. Të fëdojnë në shumë qëtë. I kështë që po, i bëjthirjet e gjithve që me apliku, sepse prime është një mundësi shumë e mirë. Faleminderit shumë që keni qenë në studion tonë, nëse nuk keni edhe diçka me shtu përveç për krasve, sepse besoj është shumë e nevojshme, ta dim edhe nga kush përkrojani, përmendëm edhe institucionet që bashkunoni me ta, por keni përkroja edhe nga organizata ndërkombëtare? Po, në fillim në fakt përkroja kryesore ka qenë prej të hujve, se thojmë në Kosovë, prej jashtët, prej USAID dhe prej Teach for All, prej organizatës globale. Po, në dy vitet e fundit, kemi pas edhe shumë sukses me institucionet lokale. Kemi pas grant edhe prej Ministri të Arsimit, edhe që dy vite prej Ministrisë të Punëve të Jashtme. Edhe po vërejmë që tash edhe se institucionet publike të Kosovës po na përkrahin, po shohim që organizata po ka më shumë zhvillim, edhe më shumë impakt në Kosovë. Se nëse përkraja vjen vetëm prej jashtë, sigurisht nuk mund të mëkon shumë qëndrueshëm. Pra qëllimi jonë është me pas sa më shumë përkraje mrena, se është organizatë lokale, është organizatë e Kosovës, që është informuar prej jashtë, po është organizatë e Kosovës. Po shërben për Kosovën. Patjetër. Kështu që sigurisht do të më pas përkraje për Kosovën. Ishte kënaqësi të bisedonim dhe faleminderit shumë që keni qenë në studio sot me mua. Faleminderit. Mirë, miq dashur, shkoa tani për rubrikën Libër kësaj radhe. Kemi përzgjedhur titullin Larg syve nga autorja Paolo Di Paolo. E shohim materialin vazhdim për të kuptuar se pse duhet ta kemi këtë libër në shtëpitë tona.